Ka bëj një pyetje sinqerisht. Ça shumë që e du besin për mëra si sinjeri. Po. Ça punon për shokin tan për shkak të sa të jap në këtë lojë ose ato jap shumë më sa. Besi e ka ndyrën dhe lojën e vet, për mua po jap. Edhe se ju shteni më shumë sepse e keni më afër çdo. Normal, ju shteni më shumë se se na që keni më afër këtë sal mosarë. Po thua? Po. Unë të shoh ty më shumë shoshnin tonë se ti që shoh vetë. Kur afrohesh me nesa nuk e shoh pis lart. Pis lart të shmash, e shmaj xhan. Apo këta, unë më afër më janë muhabetet, me besë me muhabete. Apo çapo më ndonjë çash shumë nama shumë. Kulime me debate besë shumë i klar. Asnjë as jena më të klar se besë. Kjo. Këta e di sigurt. Edhe kur ti jap mendimet, edhe jap shumë sakta. Edhe për çdo besë e meriton me shku, unë mendoj se deri në finale do të marr besë për shkak të në sana. Çiko. Arma besë të shkë, arma besë nuk është me përlasë nama. Këta e di. A e besit, a ke vrejt që besit edhe me dosh një kop, s'kan kum një kop, a ke po? Po, më rejtë këmbrejt këtu sen, a de, amo, një qysh po më do këtë ali se si publiku në ashta... Jo, të besit kanë qështë republike, e ka humore, e ka tonat. Ta shtim në ashta që t'gjusht që, edhe në që jena ma në distancë, nuk ishën e, po na ishën forim. Po t'i sa pove ti në distancë, na shimi ma shumë, thot. Jo, nuk në anini, ti në shep, os në anini. Apo këtojnë që të mërë? E që ato thash, shabë e besi sepse ju e jeni ma shumë me to, edhe ju nini ma shumë. Po, e përshto, na nina, na knashëm, na pishëm. Që ato thash, se na snimni edhe shumë, vetëm që ato moment e kërina bashkë, edhe që ato janë sene që mërë mi konsideru edhe si armë, ose si dishka bonus për tyje, amo janë vetëm sene minimale që i shumë, sepse nuk në një edhe bashkë. Po, publiku nuk është kamera, nuk është vështë të jo. Tash në rrina bashkë folëm kishë. Edhe rritmi rritët e bjenë varët për situata. Po dhe gjushtu. Që jenë për mu. Po të shpeshohën e situatat jenë të shku për mu. Se du një analisë sakt një personit ose të një njërës unë edhe zbesin. Se di që e koma të saktën. Edhe tripi është që tash shpeshohën loja, që e gënis mu shpenzu këto ofendime. Tash që kanë me menu gjinja 2 sekunda, ju amë të ofendu. Po qa? Se u harë gjitë zdën që amë të ofendu. E tash janë isin vinë në orë ka fusha e. Me ma pak tensia në debatet. Tash mullë në orë ka. Jo, se si e kuptu ku gjove që kam bërtit, e Gania e ka qitë vullin atit me bëgës të avolinja që e gënis, tash një është me kuptu që zban me dollë si Gania. Më posë si Gania, apo kuptën. E gënis më tu se është ajo jashtë kontrolën. Të tash Ganin, kam e gjithë momentet që Gania kam e bo një gjithë matë madhë se që ka bëndë e tja.